Qeveria Rama, e cila është në mandatin e saj të tretë, deri më tani ka shkarkuar nga detyra me vendim qeverie 4 krye bashkiak të zgjedhur nga populli. Mes të shkarkuarve janë një nga opozita dhe tre nga mazhoranca e majtë, e cila qeverisë vendin prej vitit 2013. I pari kryetari zgjedhur dhe i cili ishte ende në detyrë kur u shkarkua, ishte Shukri Xhelili, i qytetari pari Dibrës, sipas vendimit të qeverisë asaj kohe, u shkarkua për shkelje të rënda. Në vitin 2016, për Xhelilin u publikua në media pamje të një kamere të fshehtë, ku ai kërkonte favore seksuale në këmbim të punësimit të një vajze të re. Afro 3 vite më vonë, këtë fat do të kishte kryebashkiaku në detyrë në vaun e Dejës, demokrati Zef Hila, me propozim të ministrit të brendshëm, aso kohe zotit Sander Leshaj. Në vitin 2019, kryeministri Edi Rama firmosi shkarkimin e Hilës. Si argument për shkarkimin e ti u përdor për fshirja e ti në incidentet zgjedhore për lokalet e 30 qershorit 2019, ku në vaun e Dejës u dëgjën materiale zgjedhore dhe u dëmtua një shkollë në këtë qytet. I treti i zgjedhur me vota për të qeverisur pushtetin lokal do të ishte Fatos Tushe. Në shtat korrik 2021, qeveria do të shkarkonte kryebashkiakun e Lushnjës Fatos Tushe. Edhe këtë herë me propozim të ministrit të brendshëm, post që drejtohej nga Bledi Çuçi, u firmos shkarkimi i Tushes. Tushe u shkarkua pak ditë pasi u arrestua nga prokuroria e posaçme kundër krimit të korrupsionit, me dyshimet e përfshirjes në shpërdorimin e detyrës dhe korrupsionit. Kryebashkiaku i katërt i shkarkuar nga qeveria e kryeministrit Edi Rama është ish qytetari pari Bulqizës zoti Lefter Alla, i cili u arrestua si ish kolegu i tij Tushe. Do të shkarkohej me të njëjtin motivacion. Me propozim të ministrit Çuçi për shkelje të rënda, Alla prej 24 marsi 2023 nuk do të ishte më kryebashkiak. Shkarkimi i tij erdhi pasi ai ishte ende në detyrë dhe më pak se 2 muaj nga përfundimi i mandatit të fituar në një korrik 2019 për të drejtuar Bashkinë e Bulqizës.